Gazetari Ylli Rakipi replikon ashpër me nënkryetarin e Partisë Demokratike Agron Gjekmarkaj. Rakipi e pyeti këtë të fundit se përse Partia Demokratike nuk flet për oligarkët, një lloj si në kohën e Lulzim Bashës. Më pas debati mori tonë personale. Gazetari I kujtoi se ka pasur qëndrim krejt tjetër për Sali Berishën, por tani flet mirë për të, pasi kërkon vota aty. Nuk e lën gjë pa thënë për Sali Berishën, tani do disa vota atje. Mund të të nxjerr videon. Ti ke ndryshuar disa herë dashur në këto 34 vite. Çfarë kam ndryshuar unë? Ke ndryshuar pozicione, qëndrime. Çfarë pozicioni kam patur unë? Ja ta them unë. Unë kam patur një gazet që ta dëgjoj edhe populli shqiptar. E mbylla për pjesën e partizan lëkut me ju, jo me ty se ti ishe në pelena në atë kohë. Kam shkruar edhe te gazeta jote, ke shkruar. Stafi mirë I bukur ishte, por jo më shumë për gazetën dhe për këtë arsye mbylla. Tani bëj një program, por e bëj ashtu siç e mendoj unë, në liri. Ke qëndrime her pas here të ndryshme. Po, çfarë tani të vi aty poshtë balkonit me ata 40 vetë që rrin poshtë? Liria nuk është vetëm këndvështrimi juaj për të, është për te nesh. Po kush s'po të respekton lirin ty? Unë kam një orë të sa që të kam thirur dhe po flet. Dhe të paktën turp si pedagog nuk më ke thënë gjë, jo si... Po ai është politikan. Po çfarë politikani? Ai s'më ka thënë një gjë të më mbetet në mendje. Po çfarë të them unë tani? Të mbush mendjen ty, s'është faji im. Por e ti më thua mua që doli nga shinat mos bindja civile dhe u bë madhe, për këtë duhet të vit turp kur e thua. Turpin e mbaj vetë, thot Gjekmarkaj.